Repartjes jarë fikses në Elbasan ka simuluar një situat evakuimi nga zjarri në shkollën profesionale të qytetit e Elbasanit. Për para 10 nxënësve të kësaj shkolle, me mjetë të dura dhe të nevojshme në raste të tilla, ky repart u tregoi ndër të tjera nxënësve se si të sillen në situata të ngjashme. Vetë nxënësit marrin më shumë informacion në lidhje me këtë aspekt, ndërsa simulimet të tilla janë bërë vazhdimisht nga reparti zjarë fikses i Elbasanit. Gjatë gjithë vitit ky repart haset shpesh me raste të tilla të emergjencave me zjarret, dhe tashmë me një flotë më të pasur dhe me mjete të duhura, e kanë më të lehtë të evitojnë rreziqet.